ene ecim tutje. Zonja Zotri, Sofia Narsmur. Mas kori nuk u mjetë, me shkua se mjeku nuk u mjetë për budalitën e që smuna, pa hajtë për smuna, qëkej se dhe rogat e liga, bilet qëkej, ju në jalon e dinar që aty. Delevergji, asë mirë ditë më rapa, kom i kom, me në herë e kishë qirin. Kë kishë qirin pa kontrol, pa kërgju? Kam dalë për e lonë, që apu ku kohë që shtë si ti, nuk kina i smundje serioze. Më shërë dhe, shapu ndoj, kanë smunime ta? Serioze, asë i për shpje dhe avanturiste për qitet, më shërë dhe se për... Ka së mundjen që këndë porë, për shamëll që unë e po ta gripin, nejti 50 dhe shkajmë, la! La, po të qefmet, nejt gripi, ja, ta që është më që rafshë, më së më shërda. Po nëmë po ta qef, se ti qish kërë më vëro, më kapke temperatur! Më kapke? Shkajshin unë! Shkajshin? Vishin dojt! Kështu për nëllqë? Une i kësha posë edhe 30 kila ma shumë për zëti ti, rat, ti, njo, lojmet e ti, dve, dy, Këllona më fërshkësove lagimi që hini për dëkë, ju ratës mu të sëfim. E pëse vrenon qëka agime? Lebre se kurgja, kurgjës pa të heshë për lemës, mira me pun të hokut, qyshtë të natën, se heqë hepi së jemë se, qyshtë të natën, najta për jashta, vesh me më glasit, najsërë, sëtë me kanë gëzu shumë, jenë mu shërë dhe sërët, o pasha zotën, në kërtë kushtrimit, glasit ke muës veke. Ja hangë drejtë që më thënë, ja hangë. Oj, nona, tha moti për temperaturën. Qysh? A tha moti temperaturën. Ski që ma matë nesër me shije dhe asë. E nuna e të po mërë jetë të full palidhje, shë? Me kënë më jem të full palidhje? Me kënë të full palidhje? Ku, ku vish më të lënë të doktori, që e gjapë i ka palidhje? Ki që që të mija doli bojnë fjajera, veç unë e këtu të mirë me tyje, veç e së mutit të me... Oj, ljëp, flajera, flajera, ka vaj me botaj me vujt. Më ma më matë kolë të livgjorin të ngua të mentore, a kësi farë furë është palidhje. Shuvesh pa ke, koka, shuk bre lekush të kërë. O, zëtë kështë të menu që sa kam ide me hop në e lekal që të apshe nga spitali gjithë kënë njëri, a betim vishka 50 cent që, 3.000 euro në ditë. E, për thëmë vëlla që, dy ka rika pa tavolinë dhe ti du të mja pagu 1 euro, pas ka s'kamarjera s'ko që, që më njëve ti? Unë e thashtë lizirë, ka të një ndrejtë shkrejtë. Ligjime të plasë, ligjime të botë durët me pudra, me asif kalamazë, është palidhje. Jo, pra, o në më sina bre ti që shkre, shkre Këshëri, më si na më vënë mërë e vënë VIP për ti. Sa biti qësh? VIP, no. Ishtë për përse si, i urej VIP, atë që në menem dhe i heqë më ty në posh familjen. Eh, VIP. Këshëri, mërë. U dalit të lash një putë këmishës qëllë mi kom, kërejt mi të ranu. Ha, djallë, qa pe këshyri, që ka e mërë? Qësh, e mirë, koko. O në, e mirë të kësht, me toshë të kë Mo, mo, se boba ju të konë gjithë në dërshëmi mirë. Bëllë, vartores të konë në shkollë të nesë në kujtua të më tha Sofia një dhe që vanë rëtësomës. Këtë kalëzëj, drejtë e disha, që i vje punë asët me hinë televizion drejtë e resane, po e bëjsha. Po, kush me ka morë manja, si i liri në qështë, konë gjithë e sinqertë, pës me ka morë manja mëri që aj kryin në qështë dhe jesë për pora, a si këngëtar, zonin mjallë të ka pasë. Po, a? Po, vëllë. Pra, e shabë të vërënë me karabin. Hej, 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 me shumë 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 pasha tha, hej, më s'pa këshyrë qikën, o, ti! Së të më këshyrë, bre. A, ki thamën ti? Nga, nga, a, ki jasë ti? Sko, bre, di, unë në kohet, lebre, së sko. Kje këntar, ja. O, këto më dhimën se... O, qik, të shko vesh është ma trash. Ha? Ndzet. Ndzet? A, ti së fërë temperaturë e ki jashtë. Tani, vëllas, përbëj djolas, qikas, kërgjës, për lindi. Për me met, për me met, Kjo, jam lu, jam lu këtë. Nga jam lu afërdita. Pasha zotë ishë farë spoqë afërdita. Që kjo afërdita? Që fërstona të njëtë vishë ke knena i shelë kënë shpinë. O, dola e plotë, o, këtë në herë, se sho që kom pas mihrijen. O, në atë ku, po këtë në herë që shumë bëjshirë mëra ta spota, të mirë fillë, që shumë ta mënë shqipë. Shkëshete një gjerenike, u bëjke spot të kryke. Ta shkje, tri dhe skutera e kallet një kërsh atje. Ty ty qike jetu mërë dhje deshën të bo spota. Ma më shënë njësën mërë, a je fejume e mërë të mërë? A se fejume, asë mërë të. O që, o krejt vipa që shtë të thonë se ty bërë rëkje pa dikën kërë. Jo, krejt lirë. Po heqë saj.
Ta sha për se rezisht ta qirë dhe që dika në kapë, tërke ke bukurushe për tërën pa dika në harro. Jo me kjeze, në shta kopja e rak, krovi nuk ka. Ja, ati qire, është mundësia më rakë pa frajera këtu se shumë bukra, s'ka djallë, nuk gëzën kush mi ju gjuë, kje rrim vetë. Pa. Oh, shirë ma këtë lidikës, oh, të olat plasta. A jemi mirë? Mirë, falim mirë. Apo lullëmi? S'po të bjëm bresh pesh me full, atje. Nuk për full atje. Kush kjo full? Ti për përcjell shë veç rëtë këm pejtet. Pejtet ve atu e qesin veç hashimin, veç rëtë këm pejtet. Ti për veç për këm qëmë në muse, fat ma gyllin, stalë qesin ju vë sukshin i këm. Qake, o për të klavon. Paj për zëtë ronë që tam smëjtën. O zëtë mas shumëti. A tjerë me kamarjerë në ti. Mas shumëti që shumë pëlqenë mërë zëtë. Që aty nërsy, po që shdim, që shqy vina të ideja me thonë, ta shtroj në rrugën e ta shdry për mdjelën e ju në zejën e shkandalte, ku hine, ku dolin në fund, kur që heq? Rranjë. Që e më bukërë, është amisi, o ta hozë, amërën për e mire. Na em? Oj. Që aj? O dolo, ne se për na imi. Tere, tere, kamarjer. Kamarjer, o kamarjer, kamarjer, o kamarjer. Kamarjer, kamarjer, kamarjer. Kamarjer. O kamarjer. Që, no, kamarjer. Shabedën. Që si e djallën shabi bën, që se shabë brate, atje krejt, mira, për lona shabi bën, ja. Shakimër? Që se ki bisim. Shepe fëllë mërë kështë? Që a keni me hangër? Kem qifte, që bua pa. Bima, bima, bima e kakull. A, më nëshë mëmi 2 kila së gjëk? Okay. Me veti, je me veti. Okay. Me veti, ti marë. Shabe të ndi? Në ke 2 kila së gjëk se me në unë, me veti. 2 kila së gjëk me veti, ja? Dë. Ok, një smetin, ja, së dën. Me të bejën, thash, më të bejën. Shërdhëpshë. Zenin. Esë mërë bojë, esë bojë. Po të vinë zenin. Esë mërë jare, esë më qafe, po është familjen jare. Oj, no, ti shë mërë ti gjaka forë, qërë. Amet, o ti, amet apë shtjelë su gjukin, amet apë më dhome vjeti shmëtën. Masë pori, djallër, si jë gjaka me s'kini prakë problem me gjini edhe me gjurë shqipe. O ti e, po e ti e. O ti e. Qashtë? Shakima, po ki gjuë jo, një shabë. Ma vërë, ma vërë, bëjë marën atje, hajt, hajt djoli jam se, oh. Kërë kam së mëriti gjako forë. Ta i thujnë djole qik që, për qatë vi djole kështë të zëmë, pëdol. E, pëdol, pa, shumë. Ma mirë mi posë tasë që i ka bëlej martën, ashtë të dhe nërë dolin të mirë, në një nëllë për veti. Kërë se ditë, hej, a? E, pëse për dëmë të gjako forë që, kërë kam su? Gjako forë që në mpej, për që shkem su gjako forë që. Po ne kam punu në mendurake, Mahmut Bakallet. Për një me... Po vëlloj në pali leke, për tani kjo ndryshe, jam nëse boni pare që i ti lek pal. Kom punu, atë në atë kërë këna punu, në fërtere, jësë i fërtere të ashtë bishtin që i kash, kërës më në qëtë atë që të sotë se dura. A atërëm kujtuat, të fërtere me bisht që i kash, prej kërë i dore, e këta ishe vëmë kështë. A shënë zoti, po, më kujtuat që të dukon, po, o konë tjetër dhja që i ka e më konë, tash ju tre atë një botë budalis me krejt, bukra kështë krejt, se po vesh një ngështë e krejt, po, pëtë e qura sa dushë, po të kalë zëjri, një asë, dhe A ta tiri venon doktorin për analiza, se qëte pas ka shkru numrin e të lifënit? Pas ki qa thirë. Prec. A dhe, a doktor, që ishi ka ndoll? Si gje? E cëla ti ka ndoll ma mirë? Vetë urina, urina që ish? Vetë vetë gjyre në urinës? Që më ka ndoll? Ma tijat? Po më falë me konium të folë, në? A i doktorit e? Ta filit e koka. Ta filit e koka. Si jeni, trënda filja. Njëzët e ca bjeqe. Po. A me pak ta filin? Për su gjokë, diqka për thëtë. A dhe, ta fel që shije se që i ka asë një numër se morë manë se... Ja, ka kry shkollë në mesme, për ta shpekryjnë që ashtu që shpekryjnë e dina dhe vetë. E ku më kry mirë. A i ndonë manë tijatë. A i keni bokshtu me mishave që a u keni kalëzue. Qëtë mi nga pas që aty, për nga pas. Vete për mua. Haj, të rënda, qysh? O të tona i se mërë. Për? Ju, bre. Qysh mërgjona? Shuj, bre. Ja, ja, ty nuk për thëmë, që i kësë bre për thëmë, shuj, bre. O, ju, ty. Po, ty. Hej, a ki numër në doktorit bre se da analiza i qova mi bo? A për me apë një numër? Zërë këpë? O, ne moj me ashtu. Shuj, bre. Ju, bre, ty, q Po, që, hajtë, hajtë. Që shkej fundit, së smarë? Mire, kote... Më smarë, që kërë e ti, së në unë qëta është, letë e lefonë. I lakë me një shoqë që sta më nëzvisër, smuhët, që kënë atje të doktorit që dhe jo, po. Ja, bojnë analizat që shtojnë në dorë, ja, bojnë analizat komplet, veç kepi, thëtë mësi qëtë, në dorë, ja, dojnë. A, këtu katastrofë. A dhe, të këtër që shije, ma her Gjyra urinës, ka dife.
Po. Ti ole bre, ole se për ty shuj, qysh? Veshka. Shuj bre, ja ty shikesh. Le shuj. Gjoku. O shuj bre se nëmë si kam dorë kesh. Qysh me gjoku në atë kurse kom pas gjoku në atë. Doktora më jati edhe na i ditë me shtu, që është pëthu ti? O kuku, për mua kime beku. Që është pëthu mi bre, pëthu mi mledhë bijatë sonë ta? Po më spalë me që si se në kime beku. Haj, tungë, si jem këna që la më gëzove, ta hongë drejtë që shkullën që ke kryje. Hëvoj e lahper. Mirja, të ka berma. Lahper. Ka kredi ketë një ka. Ka dollë sheqiri, ku më redit jaj vesh dhe gjak ma murëm, ka dollë aje nalë të nalë ketëm, pas ka dollë nalë vesh penzion i pësht. O kamarjer. Kur në? A, bo që ta se gjëtë? Pa, që tu i prit kesh tash që përvini me marqë. So, a, jenë dy kila? Pa, pa, i mota. Na ima ki vokë se rangë ta. A? Vokë a ki? E jes kam. O, dola të losë, kështë është simpatik që e kështë vokë. Përri mirijës është. A? Përri mirijës. Që e konë mirijë grua? Grua. Si, në tjerën hatë, për i mirë është. A? Në tjerën hatë, pa përgjitë. Për i tjerën se të lakë që nuk hatë, për të hatë. Në tjerën farë për dalitëse. Hajtë, ta që në e më tërë. Për të hatë.